Deklaratat e deputetit Tom Doshi kanë gjetur mbështetjen e fuqishme të bazës së Partisë Socialiste në Shkodër. Ato thonë se deklaratat e ashpra ndaj kabinetit qeveritar qëndrojnë plotësisht, madje janë të vënuara pasi zëri i tyre në qendër ka qenë për herë i shurdhët dhe problematikat e tyre janë anashkaluar. Kontakti me ministra sipas socialistëve të Shkodrës është i pamundur, pasi ato e kanë centralizuar pushtetin, ndërsa i vetmi zë i tyre në parlament dhe qeveri ka qenë ai deputeti Tom Doshi. Problemet që kanë ngritë deputeti kuvend edhe në shtet, ata janë gjitha që qëndrojnë. Pa, bëllë në mëse, mos ka harru në gjë, për pakten për ne si basë e Partisë Socialiste. Nuk pa pyten, një s'pa pyten, po s'po veten, thujmë në Shkodër. Hyq, ne, unë jam një kry familjar, nuk e kam aktivizu vetin për interes. Janë 2 vjetë edhe unë nuk jam pun, një kry familjar mas me kënë pun. Si jetu hëtë, a, nuk është për mu kjo, falë se nuk, po kalej ka, po për kur gjo, a i ka jetë drejt, po mund t'jene edhe shumë gjo në tjera që në është deputeti hala nuk i ka cilësu. Ky deputet, sa hyrë, nuk e di si mund t'asë shprejhe, po hynit e ura bëqalekot e këtej, veç me ne është marrë për shumë, me probleme tona, me halët tona, nuk e di si mund t'asë shprejhe, po për gjithë shka në agjinë. Po, 100% nuk e ka thonë të manë bëllë. Super është. Unë kërë unë në gjovë në televizor, thasha po amë zote hëllat, me kuptimin e mirë të fjallës. Se dikush do të me folë me motër, do të me folë dikush, më falë në është e më gabim. Këtu nuk pa e s'kërë gjavë për smajt për ne. Qa ka të mirë tu? Më ka të zaj gjavë të mirë, një kërë familjar është ma punë. Po, është e vërtetë se më shtetin fërë deklaratet e të ndoshit, bile që të në kanë duke të fjetë vënume këtë deklaratat. Sepse tash 2 vjetë nuk në kam shtetë, asë qeveria, asë partia socialiste, dhe tash i vetëmi të përtet ka kanë të mdushi, po me që shohë edhe të mdushi nuk i ka e shumë fjallat, atja o dishka, se nuk, si kur zonë jurë nuk është një qeveri. A thamë drejta në kretë pak. Asë për punësimin, asë për gjonë, dhe i tash nuk kanë mojë gjonë. Kretë pak, nuk më kallonë, nuk kërëtarë organizatë e partia socialiste në Skënderbeg, 316-ta, aty, pikrisht aty kom kërkuar për informacion për legalizime. As nuk është bën fjalë nuk thë kush përgjigje për ujë, nuk ka ujë të pishim fare aty, s'është bën fjalë nuk thë kush përgjigje. Un jam një antar i Partisë Socialiste të qytetit Shkodrës dhe duhet deklaroj haptas publikisht jam përkras zotit Tom Doshi dhe i bëj thirrje të gjithë antarëve të Partisë Socialiste që të jenë përkras ti, madje edhe deputetëve të qarkut Shkodrës të jenë bashkë me zotin Tom Doshi. Pasi a i s'ka kërkuar asë më shumë, asë më pak, dhe se një llogari dhënje për ministrat aktual. Jam plotësisht dakord dhe ka drejt. Ashtë i vetëmi zoti Tom Doshi, ashtë i vetëmi pasi deputet të tjirë të qarku Shkodës asë nuk njën fare. Ashtë i vetëmi zoti Tom Doshi që ashtë i përkushtum për basen në qytetin e Shkodrës. Tom Doshi i ka bërë thirje, edhe grupit Partijë Socialiste, për të ullë poshtë, për të një gjurë poshtë, sepse baza është kryesorja. E pikërisht Tom Doshi është një nga ta kryesorët që e ka të rëndit i fije të majten në këtë rasë për deklaratën që ka bërë dhe unë jam plotësisht në dakord edhe më shtesë, jo vetëm unë, po si familje, ne kemi 7500 banorë që ka fshati jo në Dobraqë, pra një katërt të rrëthinëve, pra që mëndoj se duhet të mështesin. E mështes plësësisht deklaratën e zotit Tom Doshi. Punon është punëtori i shkatë për tëna problemet, por nga sipër, nga qeveria sot që është aktuale, hala një fond më të vogël nuk ka marrë shto i ri. Një fond më të vogël, asë për rrugën, asë për ujin, asë për energjinë elektrike, që kena tëna të probleme që dëri tash hala nuk kena kërkon, me qeverin dheri tash nuk jam i knaqën. Isholat dhe të banat më të knaqën mas sotit. Ish genjum prej Partisë Demokratike, i jam bashkuar i linjes dhe kryesisht jam shtet të deputetit Tom Doshi që në fushate quajt me General Tom Doshi. Deklaratet e Tom Doshi, shtes të gjithë deputetit e Shkodrës, të majtë dhe djatë se janë të zgjedhën, por me mecat nuk i kam mështet kur dhe nuk do t'i mështes. Unë mështes atë burë që ka kurajën të flasin, publikisht,
të thonë kryeministit, presidentin, kryetarit, parlamentit, ato hallet që ka populli. Hallet e poplit për qarkun e Shkodrës është vetëm një, që po i qarë. Ky është Tom Doshi. Tom Doshi ka mbështetjen, jo temen, po të shumë e shumë banorve të qarkut Shkodrës e në veçantit komunës Rrethinave. Për sa i përket kandidaturës së kryetarit të mundshëm në zgjedhje lokale, ato thonë se baza socialiste në Shkodër nuk po bëhet pjesë e vendimarrjes, pasi asnjë listë emrash nuk i është propozuar atyre. Ne nuk po na pyet kush as për kandidaturat. Unë kam marrë në shpresën e mallje Meri Linjen. Por nëse nuk na pyet kush, ne un jam një prej atyre që jam qua kundër diktaturës në Verhorës, kundër idhujve të quajtur, dhe këta tjerët na nuk i kena problem. Mbështesim Tom Doshin në të gjitha mënyrat dhe në të gjitha format, jena për krah general Tom Doshin. Jo, nuk kena pyetën fare, nuk në gjurë zonë jo në fare atje, as zonë i tynë të na nuk arla asherë, as pak. Nuk po një gjuhet as pak nuk po një gjuhet. Madje në kanë haru kretë, ashtë e pa mujtën. Pyt komunikosh me ta. As të hapin telefon, as të hapin zyra, as të hapin nasi gjo. Na qef kena me zgjell kandidatin cili është maj miri. Deri tash nuk në ka pyt kush. Jashta kamera socialiste thonë se Tom Doshi nuk po mbron interesa personale, por thjesht po delegon ato problematika me të cilat haset në Shkodër në çdo përbadhje me ato të cilët e votbesuan.